Eu tô falando das meninas. Gjithsesi si unë mesaj që do ta përballojmë po e vlen që sa pak të ta kemi në rrotë të njëve së nukar të kemi të qoste të mira të zbulojmë shtatorën e presidentin të në prezenc të juve.
prendere il Trudeau perché dovrò con il ministro, Zavansk con il ministro, ministra, collega Trudeau, deputato, famiglia Dosha Rugova, Kosha Laki, Dosha Rugova, tutto ciò. Leonid, il nome che si vede che è Trudeau di San Mustafa, sotto prendere Hakion, Trudeau di Comuna, Sicilia, Zvosh come amministratore comunale, Erichteo, Bronze, njerën tuaj, udhëheqin tonë. Njerën juaj, udhëheqin i cili shkaktoj procese të mëdha dhe realizoj ëndra shëgullore. Realizoj ëndra cilët ne, babalartë tonë, së të gjyshit e tonë, në kryen gretën, luftuan, bjetuan, sakrifikuan gjithë shka për një ditë e bardhë e sotshme që sot ne jetojmë një shtetë pa mbarun që e nxori si kompromis të kohës për të jetu të barabart dhe sovran me gjithë popë i tjerë është vepra e ti. Por kryetari Stokut, në kryetari i DK-s, zoti Rugova, ndërruar zoti Haziri, antar të kryesisë së DK-s, ndërruar familje e presidentit Rugova, ndërruar zëvendës kryeministrën, deputet, ministra, antar qeverisë, të dashur qytetar të i Stokut, i kam thënë kryetarit Rugova që është pa mundu që të përfilin krejt kushtet e që i ka vendosë Ministri Shëndetësisë, sepse është një gjarë i vërtet e madhë dhe në përsho sa njerëz janë mbledhë këtu për të nderu figurën e Presidentit Rugova këtë ditë veçantë. Unë jam shumë i privilegjuar që ke mundësin të ju drejtohe në këtë një gjarë i të rëndësishme në emër të kolegëve nga kabineti të qeveritarë, në mesin e njerëzve dashur të Rugovës këtu në Istokë. Zbulimi 7 orës e presidentit Rugova në ditën e linjës e ti është shajnë i kujdesit dhe ndërimit të përheshëm të qytetarëve, por edhe të institucionet të vendit për prisin e tyre për themelusin e lidjes demokratike të Kosovës dhe ideatorin e Republikës e pavarur të lirë dhe demokratike të Kosovës, dr. Ibrahim Rugova. I Stokut sot po i kthehet simbolikisht në këtë 7 orë djali i zgjedhur të cilin ky qytet i edhe kombit shqiptar për ta shëndruar në pris dhe në bështetas të parë të Republikës e Kosovës. Nga sot, këtë qytet fatlum do të ketë edhe një shenjë më shumë në identitetin e vetë pasur. Një shenjë që ndëron i Stokun dhe që ndëron barë Kosovën, shtatorën e njëriu që i priu në kohën më të lavdishme me cilin i të nëvekuar shteti Kosovës. Ibrahim Rugova, i rritur pa babaën rëmbyrë nga komunistët, i njohu kodet e forta të lidjes me nanën dhe me farfisin, i njohu kodin e lidjes e gjakot e të nderit me trungun familjar, që pastaj i shërbeu si themeli fort për njohin e kodit të etnis. Rugova i urt njohu tej për tej trashëgimin gjusore, letrare e kulturore shqiptare. I studioj ato me zel e me dashuri, duke depërtuar thell në vedije dhe në psikologji e etnisë tonë. Thank you.